Instagrami është kthyer në pasqyrën më të madhe të famës në ditët e sotme. Nga këngëtarët e njohur ndërkombëtarisht tek prezantueset e dashura për publikun e deri te reperët që pushtojnë listat muzikore, VIP-at shqiptar kanë arritur miliona ndjekës, duke ndërtuar perandori të vërteta online. Në këtë video do t'ju tregojmë listën me 15 VIP-at shqiptar më të ndjekur në Instagram për vitin 2025. Le të nisim menjëherë numërimin ton. Era Istrefi. Era Istrefi shpërtheu në skenën ndërkombëtare me hitin botëror Bonbon, që e bëri një sensacion global. Pas këtij suksesi, ajo ka bashkëpunuar me artistë ndërkombëtar dhe ka sjellë projekte që kanë tejkaluar kufijt shqiptar. Stili i saj i veçantë muzikor dhe imazhi rebel e kanë bërë të pëlqyer tek të rinj. Në Instagram, Era ndan momente nga muzika, udhëtimet dhe pamjet e saj me stil unik, duke mbajtur gjithmonë një lidhje të fortë me fansat. Populariteti i saj mbetet i lartë edhe sot, me mbi 1,5 milion ndjekës. Marina Vjollca. Marina është një nga moderatorët më të suksesshme në Shqipëri. Me karrierë të gjatë në televizion, ajo ka drejtuar spektakle madhore dhe ka fituar respektin e publikut për elegancën dhe profesionalizmin. Përveç punës, Marina është një figurë e dashur edhe për jetën familjare që ndan me bashkëshortin gëtuar Selimi dhe vajzën e tyre. Në Instagram, ajo poston shpesh momente të ëmbla familjare dhe imazhe të kuruara që e kanë bërë një ikon të stilit. Me një kombinim të karrierës dhe jetës private, Marina renditet ndër më të ndjekurat. Ledri Vula. Ledri është një nga reperët më të dashur në trojet shqiptare. Karriera e tij filloi me grupin Skills, por ai shpejt u bë një yll solo. Me këngë hite që pushtojnë platformat muzikore, Ledri ka fituar miliona dëgjues dhe Instagrami i tij është pasqyrë e këtij suksesi. Ai ndan momente nga koncertet, bashkëpunimet, por edhe nga jeta e tij si baba i vajzës Poem Blue. Ky kombinim i jetës personale me karrierën artistike i ka dhënë Ledrit një lidhje të veçantë me fansat, duke e mbajtur në krye të listave të popularitetit. Arilena Ara. Arilena Ara ka një zë të fuqishëm dhe një karrierë që nisi me X Factor Albania. Ajo ka fituar çmime të rëndësishme dhe ka përfaqësuar Shqipërinë në skenën ndërkombëtare. Projektet e saj muzikore kanë arritur miliona klikime dhe fansat e vlerësojnë për energjinë dhe profesionalizmin. Në Instagram, Arilena poston momente nga skena, udhëtimet dhe jeta e saj personale, duke e bërë profilin e saj një kombinim të thjeshtësisë dhe glamurit. Ky imazh i dy fisht i ka dhuruar një bazë ndjekësish besnik dhe një vend në listën e më të ndjekurave. Taina. Taina është një nga rap artistet më të forta në skenën shqiptare. Me stilin e saj të guximshëm dhe tekstet provokuese, ajo ka krijuar një identitet unik. Këngët si Kolumbiana dhe bashkëpunimet ndërkombëtare e kanë vendosur si një nga femrat më me ndikim në muzikë. Në Instagram, Taina shfaqet me veshje ekstravagante, pamje të kuruara dhe një energji që e bën të dallueshme. Fansat e adhurojnë për qëndrimin e saj të pavarur dhe rebel. Ky kombinim e ka bërë një figurë shumë të ndjekur dhe një ikon të brezit të ri. Elvana Gjata. Elvana është një nga këngëtarët më të famshme shqiptare, me një karrierë që shtrihet në më shumë se një dekadë. Ajo ka sjell hite të shumta, balada të paharrueshme dhe ka realizuar bashkëpunime ndërkombëtare. Elvana di të përputhet me çdo trend dhe të mbajë gjithmonë një nivel të lartë artistik. Në Instagram, ajo shfaqet elegante dhe plot stil, duke ndarë momente nga koncertet, videot muzikore dhe udhëtimet e saj. Populariteti i saj është i qëndrueshëm dhe për këtë arsye mbetet një nga VIP-at më të ndjekur. Mozik. Mozik është një nga reperët më të suksesshëm të viteve të fundit. I njohur për stilin e tij energjik dhe tekstet e drejtpërdrejta. Ai ka arritur të bëhet një fenomen në Kosovë dhe Shqipëri. Muzika e tij është shpesh trend në platformat online dhe fansat e tij e mbështesin fuqishëm. Në Instagram, Mozik poston foto nga koncertet, studio, por edhe momente personale me vajzën e tij, Hana. Ky mix e bën të afërt me fansat dhe i ka dhuruar miliona ndjekës. Raperi di si ta mbaj publikun gjithmonë të lidhur me të.
Gjensila Myrtezaj. Gjensila është një nga këngëtarët më të pëlqyera shqiptare. Zëri i saj melodios dhe këngët e dashura për publikun e kanë bërë një figurë të qëndrueshme në muzikë. Përveç karrierës, Gjensila është shumë e dashur edhe për jetën familjare me vajzën e saj Aika, por edhe për videot e saj të rutinës stërvitore. Në Instagram, ajo poston shpesh foto që kombinojnë glamurin me thjeshtësinë, duke treguar një anë të ngrohtë dhe njerëzore. Kjo e bën edhe më të afërt me fansat dhe i ka sjell miliona ndjekës, duke e renditur ndër më të suksesshmet në rrjetet sociale. Armina Mevlani. Armina është një nga ikonat e modës në Shqipëri. Ajo ka ndërtuar një karrierë si blogere dhe figurë e njohur publike, duke e kthyer pasionin e saj për stilin në një markë personale. Në Instagram, Armina ndan gjithmonë foto të kuruara që reflektojnë elegancën dhe klasin e saj. Përveç modës, ajo është shpesh në qendër të vëmendjes edhe për lidhjen e saj me Shkëlzen Berishën. Kombinimi i famës, stilit dhe imazhit të pastër e ka bërë një nga VIP-at më të ndjekura në rrjetet sociale, me një komunitet të madh ndjekësish. Kida. Kida është një nga këngëtarët më të dashura të gjeneratës së re. Ajo ka sjell hite që kanë bërë bujë në Kosovë dhe Shqipëri dhe ka fituar një bazë të gjerë fansash. Stili i saj muzikor është modern dhe gjithmonë i freskët, duke i dhënë një energji rinore çdo projekti. Në Instagram, Kida shpesh shfaqet me pamje të kuruar, duke ndarë momente nga muzika, udhëtimet dhe jeta e saj e përditshme. Ky imazh e ka bërë tërheqëse për fansat, duke e renditur ndër vajzat më të ndjekura në skenën shqiptare. Dafina Zeqiri. Dafina është një nga artistet më të kompletuara të muzikës shqiptare. Me një karrierë të gjatë dhe një stil që ndërthur pop, R&B dhe rap, ajo ka fituar një vend të veçantë në zemrat e publikut. Dafina është e njohur për koncertet plot energji dhe për stilin e saj të guximshëm. Në Instagram, ajo ndan momente nga performancat, bashkëpunimet dhe jeta e përditshme. Fansat e duan për sinqeritetin dhe origjinalitetin e saj. Kjo e ka bërë një ikon jo vetëm në muzikë, por edhe në rrjetet sociale, ku numëron miliona ndjekës. Noizi. Noizi është një nga emrat më të mëdhenj të hip-hopit shqiptar. Ai ka krijuar një perandori muzikore dhe është një nga reperët më me ndikim në rajon. Me një karrierë të pasur me hite dhe bashkëpunime ndërkombëtare, Noizi është bërë simbol i suksesit. Në Instagram, ai poston shpesh momente nga koncertet, jeta e luksit dhe projektet e reja, duke tërhequr vëmendjen e fansave. Ai është edhe një sipërmarrës, duke ndërtuar marka personale. Kombinimi i muzikës, imazhit dhe suksesit e ka bërë një nga më të ndjekurit. Luana Vjollca. Luana është një nga prezantueset më të njohura shqiptare, por edhe këngëtare. Ajo ka drejtuar spektakle televizive madhore dhe ka sjell projekte muzikore të suksesshme. Luana është një figurë shumë e dashur për publikun, e njohur për energjinë dhe karizmën e saj. Në Instagram, ajo ndan momente nga projektet, udhëtimet dhe jeta e saj e përditshme. Ajo ka ndërtuar një imazh të fortë, duke u bërë një ndër femrat më të ndjekura shqiptare. Luana është shembull i kombinimit të karrierës televizive dhe muzikore me sukses në rrjetet sociale. Dhurata Dora. Dhurata Dora është një nga këngëtarët shqiptare më të suksesshme ndër vite. Ajo ka sjell hite të shumta që kanë pushtuar tregun shqiptar dhe atë ndërkombëtar. Muzika e saj ka një energji të veçantë dhe tekstet janë gjithmonë të afërta me publikun. Në Instagram, Dhurata ndan pamje nga koncertet, udhëtimet dhe momentet e jetës së saj private. Energjia pozitive dhe karizma e saj kanë bërë që miliona fansa ta ndjekin. Me një bazë të fortë mbështetësish, ajo është një nga artistet më të fuqishme në rrjetet sociale shqiptare. Dritan Brama. Në krye të listës qëndron Dritan Brama, shumë prej jush kjo mund t'ju vijë si një surprizë e madhe, por është e vërtetë. Dritan Brama, një figurë që ka fituar një bazë masive ndjekësish në Instagram, është një personazh shumë i komentuar për përmbajtjen që sjell, duke tërhequr vëmendjen e miliona njerëzve. Me mbi 4 milion ndjekës, Brama ka kaluar çdo kufi në rrjetet sociale shqiptare. Profili i tij përmban kombinim të argëtimit, luksit dhe komunikimit të drejtpërdrejtë me publikun.
Ky sukses i jashtëzakonshëm e ka bërë atë personin më të ndjekur shqiptar në Instagram për vitin 2025, duke lënë pas edhe emrat më të mëdhenj të muzikës dhe televizionit. Këta ishin 15 VIP-at shqiptar më të ndjekur në Instagram për vitin 2025. Nga muzika, moda, televizioni e deri tek personalitetet e rrjeteve sociale, ata kanë arritur të krijojnë komunitete gjigante online. Po ju, cili prej tyre mendoni se e meriton vendin e parë? Shkruani mendimin tuaj në komente, cili nga personazhet nuk e meriton vendin këtu dhe cili nga personazhet e tjerë meriton më shumë vëmendje, dhe mos harroni të bëni subscribe për më shumë video.